fluturojmë mbi Paris. Pourtant les hôtesses sont doux. I premtojmë vetes për aq sa do të jemi këtu se nuk do të bëjmë matje me çfarë kemi lënë pas në Shqipëri. Gjeometria e qytetit, parë nga ajri, na i fshehë gjërat që duam të takojmë aty. Një pikturë në Louvre, një Bresson në kinematik, një Jacques Brel në kafene, një La Bruyère të bukinistët. Naivitete gjysmë turistike që shfrytyrohen kur prekim tokën. Do të ndjekim atëherë çfarë vetë stomaku i hapur i Parisit na tregon. Pourtant les villes sont paisibles où tremblent cloches et clochers mais le diable dort-il sous la Bible mais les rois savent-ils prier Pourtant les villes sont paisibles de blanc matin en blanc couché Qendra Pompidou, muzeu i artit modern ku arkivit shqiptar të filmit i janë lënë disa ditë të shfaq veten. Pamja që ndeshim është kjo, radhë të gjata njerëzish që u kërkohen të hapin çantat, palltot. Mbi kyren hyrjet, agentët vigjelojnë sjelljet e dyshimta. Për t'i mobilizuar njerëzit të mbysin frikën, kanë ngjarje në Pompidou që ofrohen falas. Siç është ekspozita e artistit gjerman Anselm Kiefer. Një nga pyetjet që shtron arti i Kieferit është: si mund të jesh artist pas Auschwitzit? Si mund të jesh artist pas luftës së dytë botërore? E njëjta pyetje Vlem për Francën sot në gjendje zie dhe traume. Si mund ta mbaj në këmbë kulturën e saj? Shpallja e gjendjes së jashtëzakonshme për sigurinë e brendshme përgjysmoi frekuentimin e vendeve kulturore për të kompensuar humbjet dhe për të përforcuar sigurinë. Ministria e Kulturës dhe e Komunikimit kanë ndihmuar institucionet në këtë muaj me 4 milion euro. Nuk mund të flitet që aktualisht teatrot, kinemat, sallat e koncerteve të kapin nivelin e publikut para 13 nëntorit. Edhe më të vështirë se skenat e subvencionuara e kanë skenat private që në Paris janë rreth 60. Vizitorët janë kthyer në Louvre, një nga pikat në vëmendje të sulmeve kamikaze. Duhet se përballë frikës dhe terrorit, Franca nuk mund të bëjë ndonjë gjë të madhe dhe mjetet e francezëve në këtë moment nuk janë në lartësinë e rrezikut për të mbrojtur sidomos fëmijët të rinjtë. Do të vazhdoj si më parë jeta për ta. Kësaj rinje nuk i kërkohet ndonjë aksion politik si në majin e 68-s, ta ashtu quajturës Gjenerat Bataclan i kërkohet thjesht të rezistoj. Bulevardi Voltaire në qarkun e 11, ku ndodhën 2 nga 6 sulmet e njëkohshme xhihadiste mbrëmjen e 13 nëntorit. Më i përgjakshmi në sallën Bataclan, ku jepte koncert Eagles of Death Metal,
Banda kaliforniane, lider i saj Jesse Hughes, këndonte puthe djalin kur terroristët hapën zjarr. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Në vendin e krimit, para teatrit të mbyllur Bataclan, fotografojnë veten turistët. Ces femmes, ces hommes, incarnaient le bonheur de vivre. C'est parce qu'ils étaient la vie qu'ils ont été tués. C'est parce qu'ils étaient la France qu'ils ont été abattus. C'est parce qu'ils étaient la liberté qu'ils ont été massacrés. Ces hommes, ces femmes avaient tous les âges, mais la plupart avaient moins de 35 ans. Ils étaient des enfants lors de la chute du mur de Berlin. Ils n'avaient pas eu le temps de croire à la fin de l'histoire. Elle les avait déjà rattrapés quand survint le 11 septembre 2001. Fjalimi i bukur i Hollandit për një brez jashtëzakonisht krijues, udhëtar, poliglot, 25-35 vjeçar që i bashkojnë të njëjtat praktika sociale, shkuarja në koncert, frekuentimi kafeneve, lë jashtë gjendjen problematike që përjeton ky brez i ndar në ata që e sfidojnë realitetin dhe ata që vuajnë papunësinë, strehimin, studimet e shtrenjta, pasigurinë nga terrori që s'është i huaj për Francën e dekadës fundit. Ata që e lexojnë Parisin si një libër të hapur me të vërtetat e egra për degradimin e Republikës, i lexojnë në krah të kundërt fjalët e presidentit. Bataclani është një nga këto faqe. Vërtet, një zonë e vjetër urbane në transformim social-ekonomik, shkaktuar nga ardhja graduale e njerëzve që kanë ndikuar në rritjen e standardeve të jetesës, po aq edhe në rritjen e zhgënjimit dhe pesimizmit të një brezi që është rritur mes shumë kulturave. Kur flitet për diversitetin e Francës pa kufi, të njëjtën hipokrizi provon myslimani i periferisë. Vështirë ta ndjej veten francez pas sindromit të Stokholmit. Génération et où on est-on? Même si ça me fout un coup au moral, forcé de constater qu'on est en bas de l'échelle sociale. Dans le collimateur des médias, y a pas plus visé que nous. Alors toi, explique-moi pourquoi y a pas plus divisé. On se plaint du racisme, mais ne l'est-on pas nous-mêmes? C'est eux contre nous, mais surtout nous contre nous-mêmes. Les Algériens contre les Marocains contre les Tunisiens, les Antillais contre les Maghrébins contre les Africains, les Turcs contre eux, même dans les mosquées, nos cœurs se sont divisés. Chacun veut diriger, chacun veut dominer et refuse d'envisager que le meilleur soit pakistanais. On peut se poser la question qui sont les plus racistes. Pyromane et pompier, votre mémoire est sélective. Vous n'êtes pas venus en paix, votre histoire est agressive. Ici, on est mieux que là-bas, on le sait. Parce que décoloniser pour vous, c'est déstabiliser. Et plus j'observe l'histoire, ben, moi je me sens redevable. Je sais ce que c'est que d'être noir, France des rancœurs. En pleine crise économique, il faut un coupable. Et c'est en direction des musulmans que tout vos coups partent. Je n'ai pas peur de l'écrire, la France est islamophobe. D'ailleurs, plus personne ne s'en cache dans la France des xénophobes. Vous nous traitez comme des moins que rien sur vos chaînes publiques. Et vous attendez de nous qu'on s'écrive vive la République. Mon respect se fait violer au pays des droits de l'homme. Difficile de sentir français sur le syndrome de Stockholm. Parce que moi je suis noir, musulman, banlieusard et fier de l'être. Quand tu me vois, tu mets un visage sur ce que l'on.
ndërsa media tërheqin vëmendjen që njerëzit të mos gënjehen. Të tjera ndjekin linjën e analizave të pandërprera për komplotizmin, se si u bë ai ideologji dominante në Francë, pikërisht në këtë ditë kur Brukseli, qyteti tjetër kosmopolit, goditet nga sulmet xhihadiste. Krejt e kundërta nga spektakli i gjallë, ndodh me librin. Njerëzit duan të jetojnë duke kuptuar që po ndodh me ta dhe me botën arabe në trup të Francës. Parisi është një fest i Ernest Hemingway-t, që ribotohet prej gjysmë shekulli nga Gallimari, ka njohur së fundi rekord shitjesh, po ashtu deklarata universale të drejtave të njeriut e ilustruar. Pamfletet dhe analizat mbi masakrat e janarit dhe të nëntorit po e mbajnë debatin në kampe të kundërta. Fillimisht ata që nuk ishin dakord me hovin patriotik që u shfaq në paradën e miqve të Charlit, e konsideronin revistën, pavarësisht pozës, një media jo të pavarur nga shteti. Pak më thellë, islamofobia e revistës lexohet si një simptom e nevojës patologjike të shtresës së mesme dhe të lartë për të urryer diçka ose dikë. Filozofët vendas, gjerman, amerikan, janë të pranishëm në median franceze më shumë se kur. Michael Walzer flet për ato gjëra në psikën e një kombi që dali në dritë kur përjeton një traumë dhe përpiqet të shërohet. Ngjarjet ekstreme të vrasjeve që kanë ndodhur më parë në Nantes, Dijon, Toulouse tregojnë se fundamentalizmi e ka origjinën tek të rinjtë e periferive, të emigruar në zemër të një kulture individualiste që i magjeps dhe i të merron një herësh. Krimet, droga, problemet në shkollë, dështimi i mësuesve dhe punonjësve social për të ndihmuar, përbuzja për ligjin, për qafimi fundamentalizmit dhe përkushtimi ndaj xhihadizmit, mungesa e mëshirës tyre në xhirimin e vrasjeve dhe kënaqësia me të cilën i kryejnë ato, tregojnë procesin mendor që kalon xhihadisti oksidental. Do të thot pra se një vrasës nuk lind, por bëhet. Walzer shikon tek reaktivizimi fundamentalizmit islamik shenjën e një procesi të shkëputjes nga religjoni, por i lidhur ngushtë dhe me globalizmin, misioni pushtuesit të cilit është thuajse i përmbushur. Në një intervistë për shtypin francez, filozofi gjerman Jürgen Habermas pranon dhe firot e botës akademike që mendon dhe deridje se arsyeja dhe shkenca kishin triumfuar. Por jo, ka një kthim të dhunshëm të fanatizmit fetar, forma më e rrezikshme e të cilit është në versionin islamik, por që shfaqet edhe tek hindut, budistët, hebrejt dhe të krishterët. Ja një shembull diskutimi mbi identitetin francez në një pjesë të angazhuar teatri që qarkullon këto kohë në Teatr Antoine, afër zonës atentateve, të jesh atë mos jesh, shkruar nga Jean-Claude Grimbert, me aktorët e njohur Daniel Rousseau dhe Pierre Arditi. Encore une fois, quel est le problème? Si vous êtes français, oui. Pourquoi dire que vous êtes juif? Ah ben c'est pas moi qui le dis, c'est Internet. Hein. Alors, pourquoi ne pas demander à Internet de cesser de dire que vous l'êtes? Oui, ben ça me gêne pas du tout qu'ils le disent, puisque c'est vrai. Alors, je suis juif et français, ou français et juif, si vous préférez. Moi, je préfère rien du tout. Hein. Vous êtes quoi, vous? Je viens de vous dire que je suis français, ça va comme ça. Hein. Oui, non, enfin, vous êtes français et catholique. Oui, catholique. Et ben voilà. Ben voilà quoi? Ben vous êtes comme moi. Comment ça, je suis comme vous? Vous êtes catholique et français ou français et catholique, comme moi je suis juif et français ou français et juif. Voilà. Ah, juif, c'est votre religion. Voilà. Enfin oui, enfin voilà, enfin non. Mais comment ça, enfin non? Non, je suis sans religion. Ça, je comprends rien là. Athée, si vous préférez. Mais je préfère rien du tout, je veux juste avoir votre avis pour pouvoir expliquer à ma femme. Alors écoutez, c'est simple, hein. Je suis athée, et même de plus en plus athée. Enfin, si j'avais l'obligation de choisir une religion, si l'appartenance religieuse devenait obligatoire, ou si à Dieu ne plaît, je devenais ou redevenais croyant, ce que je ne crois pas possible, hein, alors je me déclarerais plutôt de religion juive, hébraïque, mosaïque, si vous préférez. Je comprends pas un mot de ce que vous racontez. Je parle français pourtant. Pour moi, c'est du grec. Oui. Mmh.
Les vieux ne parlent plus, ou alors seulement parfois du bout des yeux. Même riches, ils sont pauvres, ils n'ont plus d'illusions et n'ont qu'un cœur pour deux. Chez eux, një shoqëri biologjikisht e plakur, Franca po korr, çfarë ka mbjell me politikat e saj në gjysmë shekullin e fundit. Kontrolli i lindjeve, aborti, divorci, studimet gjinore, vetë feminizmi, janë disa nga argumentet që trajton tek vetvrasja franceze Eric Zemmour, një analizë botuar pak para atentateve të janarit. Zemmour, hebrej algjeris në origjinë, është dashur të përballet me drejtësinë për nxitjen e urrejtjes raciale. Ai godet brezin e 60-s që mbrojtje emigracionin në shkallë të gjerë dhe ngriti lart feminizmin radikal. Feminizmi shliroi burrat nga martesa dhe përgjegjësia dhe i la shumë gra pas divorcit, nëna të vetme që plaken dhe vdesin të braktisura. Zemmour vetëm sa citon pra një fjalim të ish presidentit algjerian Houari Boumedienne të vitit 1964, ku deklaronte se hemisfera e jugut do ta pushtoi hemisferën e veriut me anë të emigracionit dhe riprodhimit. Mitrat e grave tona do të na sjellin fitoren. Le meilleur ou le pire, le doux ou le sévère. Në sajt të feminizmit, thot Zemmour, mitra e gruas së bardhë është vyshkur, dhe në sajt të multikulturalizmit, është lejuar vëshimi pjellor i emigrantëve. Është kjo një arsye pse muslimanët francezë duhen marrë në konsiderat, një popull brenda popullit pra. Komentuesit e tij gjejnë tek ky motiv klasik i antisemitizmit evropian nevojën për ta përshtatur në përballjen me rrezikun aktual. Rrugën deri këtu e kanë shtruar një numër katastrofash: tregu i përbashkët, poststrukturalizmi, euro, bashkësitë muslimane dhe hebraike, nënshtrimi ndaj fuqisë amerikane në NATO, nënshtrimi ndaj fuqisë gjermane në Bashkimin Evropian, nënshtrimi ndaj fuqisë muslimane në shkolla, ndalimi i duhanit në restorante, heqja e rekrutimit antirracizmi agresiv, ligjet që mbrojnë emigracionin ilegal, futja e ushqimeve halal në shkolla. Qui nous attend? Pont Neuf, një simbol për brezin e humbur në romanin Harku i Triumfit të Ri Maria Remarkut. Dimri 38-s, një refugjat politik austriak parandalon një grua në Pont Neuf të hidhet në sen. Ajo është Raviku, ajo është Joan Madu, refugjate italo-rumune. Hey, you don't really want to do that? The water's very cold now. Eh? You all right? Pont Neuf, paraditën e atentateve në Bruxelles, Franca përforcon sërish sigurinë në aeroporte, stacione, metro. Qindra mijë policë në shërbim këtu në Île-de-France, flamujt e Francës, Belgjikës, Evropës së Bashkuar, në gjysmë shtizë. Serait-il impossible de vivre debout? Këto portrete në këmbët e Pont Neufit ruajnë të njëjtën gjendje prej shekuish, kashi reklamës France in the Air dhe kashi pasigurisë së pallatit të drejtësisë. Fati modern i Francës i pleksur te kjo ur si një sekret i kyçur nga këta qindra mijë dryna. Pour avoir été grand l'espace d'un miroir. Voilà qu'on s'agenouille
alors que notre espoir se réduit à prier, alors qu'il est trop tard, qu'on ne peut plus gagner à tous ces rendez-vous que nous avons manqués. Serait-il impossible de vivre debout? Voilà que l'on se couche.